Por shumë dejti njerëz, mirë se vini kanë lëtëm, unë jam Market Mandy. Unë jam Altin Kaboshi. Edhe së du me povish një video të shkurt, për shumë dhe so view sa kështë një këtë video, so njerëz, komentar një për shkru një pytje, e në video në rolls, unë ju përgjit në pytje të tua, edhe zdo video që e këmë qitë në YouTube, ose që e qes, like, subscribe edhe, mos arra në i komend në shkru. Video që dhe një me po më shumë video. Faim dhe që e këshirë këtë video, pise keni pime jela për olit.